Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka ftuar organet e rendit të drejtësisë të trajtojnë me seriozitet shkaqet, rrethana dhe predispozitat e dorazëve në mënyrë që të vihet drejtësia për vrasjet e ndodhura gjatë ditëve të fundit në Kosovë dhe të parandalohen raste të tjera. Në 3 ditë në Kosovë ka ndodhur 4 vrasje. Në 23 mars një 19 vjeçar u vra në Vushtri nga një bashkëmoshatar i tij. Po në Vushtri një ditë më vonë një 58 vjeçar vrau një grua 42 vjeçare dhe më pas veten, ndërkaq një natë më parë një tjetër person është vrarë në Prishtinë, ndërkaq një tjetër mbeti i plagosur, pasi sipas policisë ata u sulmuan nga 2 persona të maskuar dhe armatosur. Gjatë mbledhjes së qeverisë së Kosovës, Kurti tha se kjo seri vrasjes duhet të ndalohet dhe dënohet, duke theksuar se akti i vrasjes asnjëherë nuk guxon të normalizohet. Të rendit hetuesisë dhe drejtësisë që trajtojnë me seriozitetin më të lartë shkaqet, rrethonat dhe predispozitat e dorazëve në mënyrë që edhe të vihet drejtësi, edhe të parandalohen raste të këtilla në të ardhmen. Vrasja është akti më i rëndë që mund t'ja bëjë njeriut, ajo asnjëherë nuk guxon të normalizohet. Vrasja është jo vetëm vrasje e njeriut, por edhe e shoqërisë në të cilën ai njeri bënte pjesë, pra shoqërisë sonë. Gjithë vendi është tronditur e është lënduar nga kjo seri e vrasjeve që duhet të ndalohet, të ndalet, të dënohet. Na duhet natyrisht analizë kujdesshme profesionale, veprim i menjëhershëm institucional dhe reflektim shoqëror që adreson dhunën që kemi parë në këto ditët e fundit. Autoritetet e rendit kanë thënë se janë duke hetuar shkaqet e vrasjeve që ndodhen ditët e fundit në Kosovë. Sipas të dhënave nga policia e Kosovës, vitin e kaluar në Kosovë janë regjistruar 17 vrasje, ndërkaq në 2023 u regjistrua 29 të tilla. Ekspertët e fushës së sigurisë thonë se numri i vrasjeve tregon se çështjet e armbajtjes është bërë alarmante, duke kërkuar që të ketë një qasje më gjithëpërfshirëse, përfshirë këtu edhe ndërgjegjësimin e të rinjve dhe pasojat e armëve. Në Kosovë ka ligj për pajisje me leje për armë, që përcakton se kush dhe nën çfarë kushtesh mund të pajisen me armë zjarri. Ligjet po ashtu parashohin dënime me gjoba dhe me burgim për përdoruesit e armëve pa leje. Në vend llogariten se janë mbi 230.000 armë pa leje në duart e qytetarëve. Policia tha se në bazat vjetore konfiskon mesatërisht rreth 1.500 armë pa leje.